Nëse brengosëni për sigurinë e shtëpisë apo zyrës suaj, kamera për vazhgim Archerfish Solo do t'ju mundësoj që të përcjellni gjendin e shtëpisë suaj edhe kur të jeni duke udhëtuar. Ta ndjekim. Kamera e sigurisë për vazhgim Archerfish Solo është faqur në panairin e elektronikës, por çka kompania quan Smart Camera nuk do të lansohet deri në prill të këtij viti. Është ndryshe nga webkamera tjera apo kamerat e vazhgimit, sepse mund të dalloj objektet e lëvizshme. Ka shumë dallim nga vazhgimi i lëvizshëm, sepse kërkon objekte në fushën e pamjes, dhe pastaj duke i klasifikuar dhe duke pasur mundësinë të dalloj njerëzit nga veturat dhe nga objekte tjera, dhe të dërgoj informacione vetëm kur bëhet fjalë për person apo veturë. Jo nëse shendo një deg duke lëvizur, apo një macë duke ecur. Pas instalimit, pronarët përdorin web ndërfaqen që të përcaktojnë hapsiren e vëzhgimit. E zgjedhin një hapsir që duan të monitorojnë. Këto e paraqitur nga pjesët e kuqe dhe të gjelbërta. Pastaj selektojnë qëfar duan të dinë, lëvizjen e njerëzve, kafshëve, apo veturave. Pas asaj, përdoruesit selektojnë çfar lloj lajmërimi duan të kenë. Një lajmërim me email duket kështu, me video të përfshirë brenda saj. Archerfish Solo do të kushtojë rreth $400 ku përfshihet një SD kartele memorias me 2 GB që mundson xhirimin gjatë disa ditëve. Memoria mund të zgjerohet deri në 32 GB me xhirim deri në 1 muaj. Kamera xhiron në formatin VGA duke ju mundësuar çasje falas në web ndërfaqen, por mund të zgjedhni një pako më të avancuar. Një aplikacion për monitorim në kohë reale përmes iPhone është në versionin beta për momentin, por pritet të jetë i gatshëm kur pajisja të del në shitje.